nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Amerika, Bosnia, Cegovina, të nderuar dervishë Baballar, nderuar Lajon Ilir Meta, të nderuar motra dhe vëllezër, të nderuar grupe artistike që merrni pjesë në këtë event të shkëlqyer të Malit të Morit. Duke ju uruar të gjithë pjesëmarrjen, ardhja juaj të vend të shenjtë në tepën e lashtë të Morit, të njohur në historiografinë botërore si tempulli i lashtë i Dodonës dhe më vonë tempulli i shenjtë e Abazaliut, ardhja dhe pjesëmarrja juaj në këto ditë shenjta në këtë vend të shenjtë ju qof ndihmë dhe mbar. Historia më parë dhe më e lashtë e dheu ton vërtitet dhe rrotullohet rreth toborit mitik, Malit hyjnor, mali i të gjithëve, aty ku gjenden kulmet, lavdia dhe madhështia e kombit ton. Tomori, si një mal vegan historie, njetë që shëherët, që nga agimet e para të shkrimi homerike, kombi ynë në emër të këti mali për mëndë si rallë dhe një kombë tjetër, me kurtin e ti, templin më të lashtë dhe më të parë të shenjë, mbi dhe të Dodonës pelazjike. E skili shekulli 5 para e rëson, tek verëve ti Prometeu i lirë thot, kur ju të keni arritur në tokën e molosve, të Dodonës, së si përme, ka një orakull të Jupiterit thesprot. Në librin e ti, të shtat a i shprejë se tembulli gjendet në majnë më të latë që është të mori sot. Herodoti në libet i të 4, ku bën fjalë për shindërinë të ebullit të Malit Hynor, për profetësin, fatëdhënësin e ti, të cilë e ka parë dhe vizituar vetë të ebullin shkruan. Në të ebullin gjende tre profetesha, të cilët për zaktorin fatin i njeze për kohë të arshme, gjë që bën që në këtë të ebull, në këtë mal, ka ku po i flasim, vini qindra mira pelegrin për te viseve të lirisë veriut e lirisë jugut. Historiani vetë grek, Dionis Halikaranis, në librin e tij të dytë pohon, një fakt shumë domethënës të shëndërisë së këtij vendi. Enea, heroi i luftës së Trojës, arriti me ushtarin e tij më të zgjedhur këtu në këtë tempull, në këtë mal, ku i kërkoi ndihmë dhe mendimin e Perëndis për gjetjen e atyre trojanëve që kishin ikur bashkë me Helenën. Enea mbërriti në vendin e Ninave, pra në këtë tempull me të cilin lidhe shumë emri për bashkët, si që duket dhe origjidhës së përras të përrasve të kombiton. Sami Frashi shkrua se edhe në korat më të lashta të qytëruar të Greqisë, temull që ndodhë në Epir, bëhet fjalë për temull që ndodhë në Tomor, ishte i famshëm për shindërinë e ti, dhe më te Sami u shtonë. Temull i këti mali vizitoj ka qindra mira njës të vëndet ndryshme, dhe i përkiste përrasve të kombiton pelasë. Pikrish në këtë tempull të shenjtë, të njohur që shëhet që në kohë të lashta, nga fusha provëlluese që mbelas, ku po ndodhej gjaku dhe shkruaj historia kundër diktaturës fabkeqe të kohës, mbreti të zi të udhëzës arabe, Jezidit të Mavis, që kishte dhëtuar pabesisht 72 luftëtarë të vetëm, të paprekatyrë për luftë me Imam Hysein në krye, duke shkelur të gjitha ligjet e luftës e të besës, duke rrëmuar dhe të vetmin burim të jetës lumin e Eufrat, 72 heronë të Qirbelas me Imam Hysein në krye, po luftonë dhe qëndronë herokisht kundër armitet të shumë dhe falangët e Jezidit, Abbas Aliut, kur pa që froshnjat për qanin dhe ishin të qarë buzën për ujë, në temperatura për vëllusën të shkretiris, rëmbehu ka cekut e flutërojë, si shtot poeti i madhë, i rëllinis kontarën e infrashi, që është a i shko kaluar me 2-3 foshnjat e duar, është Abbas Ali. Heroi Qirbelas ishte pikrisht, si dhjet, në atë kohë në temën e vetëm, për të mëkuar foshnjën dhe luftarët e Qirbelas, që vazhdojnë betejën enden Qirbela, si shëndojë që ishte bekoj dhe vëndin. Abbas Ali u zutë o morë, erë i afërnesh, Shqipëria s'me dhe gjorë se Zotje desh. Abbas Ali u heroj luftës pas këndej shkoj të Qirbela dhe luftojë krapë kam e mladeti i Imam Hysenin në fushtë betejës. Unë nuk kam frikë nga vdekja, sepse vdekja vazhdojnë të thrasë për akmarje. Unë luftoj derisa të mos dukem më në fushbetej. Shpirti im është të mbroj shpirtin e Mustafas të pastruarit. Unë jam Abazi. Unë kam ardhur me bartësit e ujtë dhe nuk kam frikë nga dita e fushbetejes.
Abazaliu, heroi që Belas, kë kalorës të rimërie hynor, dhe lasoj idealet e larta për liri, idealet që përstiren si vegim i kohës deri në ditë e sotme. Shumë kohë më vonë, në shekullin e 14, Hysen Tusiu, misionari parë, stërnip i familjes profetike, i ngarkuar me mision për të përhapur Kur'anin e atëhershëm, të shkruar me dorë, erdhi në trojet tona me torbë dheu të madhe nga vendi i fushës së Qerbelas, duke derdhur gjakun e dëshmorët të asaj me krye imam Hysenin dhe Abaz Aliun. Duke qenë informuar se këto troje gjenden në këtë mall tembulli më i lashtë dhe më i shenjëdhëut, siç pohoi Homeri, pop durinori i besuar i Zotit, varrozi torbë me dhe pikërisht në këtë tembull ndërtoi me kamin e Abaz Aliut. Kurani shenjë, duke treguar historinë e 700 torbëve të fesit, i është referuar diturisë. Ne bëm që historia tyre të jetë publike, në mënyrë që popullt të dinte se premtimi i Zotit është i vërtet. Ndërtojnë aty një ndërtesë të jetë e shenjë. Zoti e di më mirë për ta. Surja El Kaf, vargu 21, faqja 342. Në hadithe profetike thuhet se, kur ta ndjeni veten ngusht, do t'i drejtojnë vendeve të mira, se ata e din hallin tuaj. Me kamja Bazaliut në të vërtet është vendi shenjë një prej shtëpive të cilës Zoti i plotfuqishëm tha. Shtëpia që Allahu ka shpallur që të jenë tepër të respektuar në emrin e tyre të përmendet aty me nderim në mëngjes dhe në mbrëmje. Duke u nisur nga jeta heroike mitike që janë përkushtim për Perëndit, Bektashit u përkujdese veçanërisht në shërbim të shndërimit të këtij tepulli. Që nga ajo kohë tradita vazhdon dhe sot pa dallim mes gjithë besimeve. Sot tembulli i lashtit e don, tembulli i Abazaliut, është kthyer si dikur një tembull botëror, ku vijnë qindra e mira pelegrim prej viseve të lirisë së veriut dhe lirisë së jugut, siç vijnë dikur dhe ne i presim ata me dashuri dhe mirësinë e këtij mali, e këtij vendi shenjë. Ditët e morrit që po përjetojmë të gjithë janë ditë lutjesh, blatimesh për Perëndin, janë ditë për kushtimi dhe flijimesh për çdo njeri, pavarësisht çfarë kas besimi ndjek. Janë ditë që në botëkuptimin, vizionin që krijon për të ardhmen e tij. Abazaliu si një kalorës i tërmërisë na tret sot të gjithëve dhe na udhëzon udhëtimin ton, jemi për herë më njohës ndaj mirësisë së Zotit. Shembulli i Abazaliut na frymëzoi që të ndajmë lidhjet tonë me Zotin, mësimet e tij. Urësia, paqja dhe dëshuria për jetë që ushqen dhe luftoi heroi Qerbelas Abazaliu, le të jetë një përkushtim i palëkundur hyni për të mizëtruar në jetën tonë. E në çast më të vështira, dhe kur rikushtet mundësia ishin në vende të pamundura, ashtu siç u drejtua imam Hyseni popullit, dhe amin e ti duke përcjet me shatë dhe paqe, Abazaliu, kë kalorës i trimëris, historisë, i paqes, i dashurisë, dhe ursis në bënë që të jetojmë me mesajnë e matë të ti. Lufta është luftë, paqja është më e mirë se çdo gjë tjetër, përveç paqje, për paqje të flasim të gjithë. Dekornisu ka ky mesazh i madh i Abazaliut që shkroi dhe përjetoi historinë nga ndjenjtare të Qerbelas, të kësaj epopeje që sot rezaton me vizion e saj paqen dhe dashurinë. Mesazhi im sot në këtë ditë është për kombet që janë sot në luftë dhe për gjakderdhi. Lusim Zotin e madh për paqe, armpushim, pavarësi, kombe të lëzuar nga jeta e prosperiteti me shikim nga ardhmja e ndritur e brezave që do të vinë. Bëjni paqen me Krijuesin tuaj, që shpirti e jeta juaj të jetë në paqe, e jetoni në harmoni me njëri tjetrin, që të mos shkatroni botën. Jeni paqësor me njerëzimin dhe do të jeni të sigurt, punoni për të ardhmen e do të jeni të suksesshëm. Hazret Imam Aliu. Unë juroj e bekoj që këtë ditë shenjta na bën bashkë në pelerinazhin e provincës të Malit të Morit, të jetë nxitës i dashurisë, i mirësisë, i dëmshurisë, i përkujdesjes për një tjetrin, i përsosjes, i pastrimit shpirtëror, e vejimit të jetës së besimit në Zot, me pozitivitet e vepra të mira për veten, familjen dhe shoqërinë. Mesazhi dhe vizioni i kalorësit të tërmërisë dhe historisë së Abazaliut na fton të gjithëve të shohim më shumë nga Zoti. Ti jemi sa më pranë ti, të udhëhiqemi nga mësimet e tij në mënyrë që ne si popull, si vend të bëhemi pjesëtar të kësaj familje të madhe evropiane, në të cilën ndodhemi dhe i përkasim. Zoti na dhën paqe dhe dashuri. Zoti na bekoft gjithëve. Amin. Qofshin